qaj djallje o më tha shumë që Jakubi o shku për të njëjtën qik, edhe për mu, edhe për amë. Që shumë erë edhe një bukse, kjo amnija të fshin, 4 cëjë papa livrit venit janë. Po kush më që unirin, na 3 veta jena. Quri fali. E, jo që bejsa, Jakub. Pe për i shumë krajtë. Se unë një me lëpti këmë shqit, a më të runin jo. Ajo shpi e mirë. Ajo mundet me gjithë vetën aty. Po, më rëgjim që atë farë dhondrin, s'po mu e duroj heq. Për që ata unë përshkoj gjithdo 2 dit atria të mlazimi, me po qikën që shiko punë, se veqa qike ka me mëdhime pasha zote. Anë, osa me djali, bëll një të kubo, e li po martoj shumë bashkë. Na shalë me të njëjten, nuk se martoj me. Qyshbe, qka i ka thuke, qysh me tjetë nukse? A jenë vjetë osa me? Vesh të shkoj dhe pullat i këshyri a ka nuj se ty be një qetë kush. O ty be sa mirë me prit heq, se me njës me i prit juve kur së në mri njëri. Hajdi mo heq! A thu qa shka do mërë ta shkë? Më s'ka shtia e nona vetë në isan për njëve? Ty be nuk e di ide i s'kam qka kanë. Asimule? Po si shë sen puna atina, këj veçandra na kish full. Se më t'kom pru me zërë këtua, t'kom thonë Allahile hajda. Më s'fall balidhe. Vesh dhe ishta me t'vejt, qësh është me i rejmi? Apëna përmena i hera. Edha jo po vejt për ty. U mërzit shumë edha jo. Bob! Bob!